O, nuk është se jo që për menon, no, Bajram, nuk është. E qka është e dione, vla, se Bajram i këtu është vesh për put pista, vla. Bajram bere pastroje vecer, Bajram bere shko qene gropën, Bajram shko boni këtë purën tjetër të keqe, Bajram pastro këtë salat boni glac, Bajram bo kafe, që kjo puna? Ajt, Bajram një me po mani kafe, sa. Okay. O, jove, o, Bajram, a din që është ka një dit kur qohësht në mëngjes, edhe nuk të hec kur gjo për dore, o, vla, zdi, ja pedin. Jo, nuk pe di, vla, qa është? O, Bajram, nga, u qova sot me nxes, shkova mi la syt, o thy qeshmja. Ulan, sholi, o thy sholja. Shkova, thash, hajt vetës tja thej një voa, din, hape, mora, dulzog. Ciu, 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 një kashore, zogo, Bajram, mu dhe më thash më ta marta që në kafazat je, mu përgjit në dur. E mora, o, me hongra të mbak. Jo, la, nuk, jo, jo, ka pa tishat, mu vesh, kësire këmishin, kësire, O, da jo. A ma dorë, që po përshëndetëm, a do? Jo, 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 s'kame. A ma Bajram si. Jo, me pla s'kame. Thak ma, o, Bajram. O, jo, daj. O, da jo, sot e kera bagjia. Ka ma nje? Po thom, kit ka bot ka hi bagjia, e zezo, vla, ki bagji, do më thonë, o shumë kesh për trupi ton, o shumë eron. Pa lebe, Bajram, o zbajgareve, që është thiesh, ka një ditë që ashtu sta, dona, s'ka bova ki kura. Jo, për bes, nuk ka bova ki kur, se unë jo, po më nevi, familia eme era shumë kujdesë, vla, kur ti të dera shmi, për shemë, në pragë, kena të njurin e kuq, plut kuq, të kreveti ku flejmë këtë familja e kemi aty hudrat nër, as në rjastik edhe gërshon t'i kena. Plus, plus, ku flejmë kret, aty mos me pa odrat këqia, e kemi këtë lëpendrat e Shqiponjës. A për këto? Bajram, këtë familja flani me një shtrata? Po vlap, se edhe nora e grus flejmë kret, ma dzet me konë, ma aty supero, dzet, pir. Bajram, ma si jem veqën e teta, është me dvet për qështje intimiteti që shja bënje vlap. E, kjo, kjo është punë e qeveris, la, dhe nuk dhja të qatë të. Nejse, le, Bajram, le, nuk është problema e punë, heq, o, farim deri. Së po ma e ndorë, vla? O, daj, mere, la, se nuk më, do më dhënë, kjo bagjia jote që është që je në ato tripa, kjo është gjitëse. O, është gjitëse. O, a fashtë, la, kjo, a peshe? O, O, Bajram, lebe, lebe, vlaseve, që shtu është ka një ditë të adorme që du të me menu me bodi qka mire dhe qaqë, mës mi shtjefe. Edhe po ka po punëtorët me mitut kur t'vina, more vesh, po ka po punëtorët se tu ta është në gjitëse, tu ta është në gjitëse dhe qaqë. Mere qito edhe, që edhe, më shikë, opa. E, më, op, duma, gjabit. Alo, me t'vera, sa? Ani, në mbili paske ly. Po, o Bajram, që të pe në shaj, që të që të në shaj, po, që se adina i njëri qërë. O, mjezdoj, mjezdoj, se së së të qërë, mjezdoj. Mjezdoj, ha, bre Bajram, ha, o, qa, qa i ke mjera të uta, apet shla pata qa? Jo, jo, zla, jo. Qa i ke o pata sy? A për shë Bajram që kur gjazë boni vaki, ja? A dori kave, vla një bo? Mashi! Mashi, qëshbe, hajde mirë të ullë për vete, hajde mirë, ku hajde mirë? Që, mirë? Mirë, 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 shumë. Tingi lingi, zile. Bajram, kudo, hajtë brello që kema po del vesh dhe të dira këshyrë kusho se s'po moj peqi myti koma. Po, po nërë të peta? Korrekt. Ta shëko se zonën. Po, bre. Po. O, që të para parotin, mërru. Ja, ta mërëja parotin, në në ty të andrejës. Ja, nga një këmej. Bajrami është të menun që t'i kush më ka po ma gji. Zeza. Ja, e t'ka. Ha? Apo ma nënshkruat? A, jo, nuk buj, nuk buj. Po te e pranove, pakon? Po e. Duhesh me nënshkruat? Po be vla, po nuk buj, o ti. Po duhesh me nënshkruat? Po nuk buj, o vla! Mirë më gjesë! Mirë më gjesë! Qëka pëmdo të këto? S'po ma në shkru në dorëzimin e pakos. Për një ma po nuk mundet. Po pse bre? Se nuk den. A mu ju në beta në shkru atën shkru po më rama. Që? Ku? Që që to? Që to, a? Dhe që une harroj shpet e moj men, a? Shumë.
Faleminderit, çon. Faleminderit. Ditën e mirë. Ton. Ku je be? Sa po le? Sa kafe? Për kënaqë çka pako? Kjo është për dordofillit. Dordofillit? Ani ama tash? Jo, jo, nuk guxoj. Qysh? Jo, valla, nuk guj. Ama mori to asho çka kando. O Bajram. Bajram bre. At preka. Eli, qa bone? A je mirë? Valoj, sytë mi qele si hinë ndirë për kalëzaj drejtë. Shqyër doj ty bile ti qela. Mirë më njësë, mirë edhe gjavit. Eli, qa bone më të ramë? O qove? Jo, halot u flajtë jëmë gjavit. Mirë, mirë më njësë. Mjesë, thash. Mjesë, tha. O doj. Qam ki doj, bre, qa ti e të njëmë qëta? Njëmë! O doj! O doj, bre. Nga, a mu i bre me qilë qëto? Cila? Qila? E kujtë është për kënë është? E lulli ishtë është. Jo, nuk bërë, na i qilë krytë më ndejë, më s'pajko. Djeli, zdi që shko mjë arë punave shumë shpejt. Shumë shpejt komet avë. Nash! Nash, apota! Nash, apota! Dik me jam, dik me jam! Dik me jam, nash, apota! Me mjek, mosu! Nash, nash, nash! E qita jashtë sa balune se aji me brojt ty peja tia, po kuptas aji e ka një imagjin zez, e atë imagjin e zez da transferon neve une për zura jashtë, a do me të qitë do këzi udra për brojt tia. Por rebe Bajram anë e transferon imagjin, po e nderuar klient sa po jo transferua imagjin, ja? Por rebe Bajram më su bëtë thmi, ne se thmi je, po më su bëtë... Gru, grume! Gru, si grot e kësia bu, bas si kulqetra, si bashrutja. Qëre bre, qëre mas po, vetë qëre, qëka më shtin me bu, qëre. Qa mre kë? Syni mirë. Qysh, syni mirë mas me t'pa syni keq, ha? Po te, me lërgu. E përshet që e i mirë kë syni? Kjo është i mirë, bështë ta ma kanë qitë që është i mirë, se më kuni kje që se letë mirën. Qëre, edhe një kam? E këtë mirën edhe shta syja? Këtë mirën, qëre? E qka juve po menoni që qëta sytë ju mbrojnë, a? Po bre, vla, normalo kjo pun, për shemë, nda si të na lidri fëmijaj, a bojmë këtë pej, kur të lidri, a bojmë syrin këto, a ti për syrin keq. O, mu letë mbrojnë prej kulqedrës edhe prej bashkëshortës. Gjavit! Që, mërzajru më njëti. Kapja telefonin, Gjavit? Ha? Kapja telefonin! Jamaj, jam gjënë të punu, jam. Pse për Gjavit po dhu qështë qka e në zonë, qka po punan? E qëfar ke në dorë? Magji! O, ma! Ma dhe kora ime! E ytja mime! O, zot, po bëhem kua! Kuku edhe unë do të bëjë! O, kuku që keni bre? Kusha, Eli, a i kore për bëjë, ja këna po kështë magji, ja këna... Bre, tu të imshin! Që këna po da mërë! Që unë i mërë me më një mu Bajrami që në ku karo, o Bajram, hajgore! Sjeni normal. Që vija jetës, a përshë, vija jetës veç ty të përfundan në gangrenë, a përshë që gishti këj tregusi që shtu ka ta ka morë mirë gangrena. Mu, më ka morë gishti, ha? Po te, e që kjo është vija, dhe ta pas kemi posë 2000 të kalpët. Qështë, po, që... Ma shëmë të të mu, s'po di për thëmir, me tur grunë tam për brashurëtën, për thëmë nashtë anë atë lirë që t'jovë, këno që më pashtë të pi. Brashurëtën tona? Ja, përse një honë brashurëtën tona? A din... Po, ja, nuk e anë e këto përë, ja. Përdoj mirë është. O, po vinë i breme më një mu me që t'bajram? Mjes tash. Mjes. U, mirë, një me kulqetrën për tutëm, nështë anë letë lirë që të vikend shkujnë peshkim në ratë do një që popëna peshkin në në të rola lushit. Kushtë ta? Suqka. A lirë, suqka peshku këtët, e qa mi thonë kulqetës? Mi thonë në arau gangrena dëve në dorë djatë për një ditë. Mire ki, mire ki. Aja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 j
Kak.
Për mba se këma? Jo. A që po që shqe pjo? Qa shte? Gjani? Vazu, vazu. Ku? Ku? Më rogo është ta? Qëtë mon që avet jo më në këto. Lule, që a u ljodhe për tra? Me u ljodhe, nuk pushova. Ma i keqja kur po mbjen men që tuna me ardhë këto, e mu marrë me juve. Në të reja shtim ponin, në mërë, nësë keq kupta. Faleminderit, Lulia, shefe. Balta shullit e vetë. A, po më nivoni me qëtë Bajram, që me bua? Qa ka qaj Bajram? Qaj Bajram, na u bëdëm kishe në gjyresën pak durët, kishe në karo gangrena, në kanë bu magji, e ka dhëmë dore në të të rarë. Shumë një kreativ në. Lulia, shefe dhe une. O, Gjavit, te edhe kreativiteti jeni lartë, lartë. Hajde tash kape një Bajramin këthjelë, një qënë e pja tyjtë dhe pas rëma një zyrën. Qa ka bova ki këtu? Po, hajde edhe të vyjtë me zhvillu kreativitetin pak, me pasru se shumë një kreativ. Gjavet, e kam një ide. Alla, e ki pështymen e lepret, Gjavet, ha? Gjavet! Gjavet! Kom trane, trane! Gjavet! Kape, kape se na trane i tonë me Gjavet, kape! Ma shtash po t'ja shkiku e ti pët. Po e dashtë të rënda. Po. Ja ke qky kujen, ha? Po, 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 po! Po, po! Po, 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 a? Dura është? Mirë. Mirë. Po, a? Edhe? Po, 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 po. Po, nuk jam zyre, bre. Nuk jam zyre, teren jam. Po, gë, gë, gë doshën, gë ljoqë, gë bre bashkët jam gë. Hajtë se kur të vishë për besedojnë, u kry. Te, pasu lapeta? Vesh, gë, bashkët jam, bëse që të mishë se vesh për prishë. A, Gjavet, a petë pasolja? Parej me mërë gjdo ditë pasol, pasol, pasol. Ja, kuj pikallë, zënë ti, ma shumë ti ju në evreja të punë. Edhe në gëmë që pa të thëmë, nëse sa në ku është ti për që të pasol, unë e komu anë ku. Ma ku, ti bashur t'ja ma? Po ti, po ti, nuk të zënjëri me qëllë gojnë, pa shasë zëti shpeshe rej, mirë i thëmë, qëtu unë në kom punë që të gjithë qysh, po dhe të vesh me dollë me ty, me pika një. Shafit, pe qoj mjepshin, më shafi këto gangrenën, shtë në gjepë. Gangrenë? Ko është ma dhe gjepi? Gjepja? Këshur se ta ndrononën ka një herë. Qësë edhe të një? Po, qëj. A përshimit? Hajde, qo. Hajde. Mefsh! Baram! Mefsh! Baram! Mefsh! Baram! Mefshi! Baram! Mefshi! Qo? Ala jemi gjalla? Gjall jemi për për nga zepi, qëre, na ka përcu në dorën tjetër. Po së prek një avla mu, po së prek një mu, po. Jo, valla, na së prekim me sa balula të ka prek, qëre që është ka kalua, jo magjia, qëre. Shkoj, Bajrami, papa, Bajrami! Ka dalë, Bajram, ka dalë o Mefshi, po në burë, që në mu e mirën. Ma ku ku që a i thonë Facebooku, djani tem, ku shë qote se ma fori atjetar Facebooku. Shkoj, Bajrami, Aj, bine, dikush për juve për kallë, për ju kene fmi, une vetë s'ka asë ku shkonë për ku. Gjilaf! Mirë, vëllë, kojnë për ty, Ljoqka. Po, Gjavit, do t'i ki me dikë. Unë, poli. Që shkoj, Bajrami? Bajrami? Kur do? Masi për shkanë. Po? Pse s'pa shkanë nere dhe i të lullja? Edhe thuj, masi adit ki me dikë,
Ne ta pënsan Facebook-un tun, ashta që tu më nëtë ta po, ha? Va, mire ki, mire ki, mirë. Ajo është kolqedrë, është vërtet që qëtë flokë për e guje e kretë, po, po thëma petë nuk e ko shpirtin, bash, bash, qëtë zi. Ja, po. Ka metë pak një zini, trënta. Po, ja, ko pak një copë të kafte, ko. Po. A është lullja këtu, a? Po, po. Shko, shko. Ha, shko thujme. Shepic, kafen. E, ithtosh që shepin të zakoneshtë. Qashtu që shje vetë? Urnajle? Kafjat boft mirë? Zamër, niva që ka the, po më stanin se nuk më bëm përshtypje që ka thuti. Për që ata që së më bëm përshtypje, une jam këtu ku jam, e ti je që atje ku je. Nuk o kjasë në venin tonë të punës. Hajtë urtë në zamër shkojtë i të recepcioni, adin të dera që është? Hajtë, loqë. Suksese. Falim deri gjithashtu. Shkoj, Bajrami, papa, Bajrami. Jo, vëlla, Bajram, që të herë po shkojnë Elje. Edhe hish mu qafë, Allah, Elje, u një të shkojnë, të shkojnë. Sa s'ka kapër e tyja? Ha, Bajram, a pështove? Po më tesë, Bajrami. E kam një amanet, Belule. Ajde. Me ma marë Facebook-u, me punëve, temi... Bajram, mas pari nuk je ka des. Mas dyti, Facebook-u është shumë i vogël për me punu. Po, me luleve shkoj, Bajrami, papa, Bajrami, ka kap magjia e sa balules, mu, që e këtyre. Nuk je të shumë, jo, me magjia e sa balules, këtyre. Jo, Bajram, nuk je të shku kërka. Këtyre tora, me lule. Ama që do është të? Jo, me, bo, jo, jo, bo, se vyshkesh, bo. Ama që do është? Jo, me, vyshkesh. Ama dorën këto? O, shkoj, Lulja. A, papa, Lule. Ngjyrë është, Bajram. Qësh gjyrë? Ngjyrë është, që këqyre, ngjyrë. Qësh be, gjyrë? Gjaviti edhe Miri kanë dashë me mbu hajgare me ty edhe kanë morta kanë gjyrë të dokë. Ngjyrë, lo. Qësh be, gjyrë? Dhe mu mbu në helaqë. A i le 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 le, e i le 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 le, pështoj Bajrami, le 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 le. Mire trajtoa, si fire, kështu. Mirë dita zojnë, me se mu i ndimu mirë serdhët në zyron për gjithë qka. Fal, a ju morë në masaj? Po, edhe masaj kemi. Kjo është zyra për gjithë qka, mo bash për gjithë qka. Fal, a që shtë vesh është tim pun gjithë dita? Po, gjithë ditë veqë së dola pak për ngut, kështu e smujta bash adin me u regulu, se zakonisht i kushtoj shumë vëmendje lukut. Falem derit shumë për komplimente. A kompliment për do këta, besën që nuk është. Aha, që kjo është dhelpër apo lepër? Arush! Kështu, zoj, une këse kesh të punu si që po shihet, kështu që mundesh me më tregu me qka mu i mjë ndimu? Gjaviti po më duhet ashtë këtë. Gjaviti jona, viti, viti, a po, moj qysh jo dhe bashkë paske që lumë punëtorin tonë bre matë mire, bre osh, shumë bre osh lëqk, bre të këna që gjaviti. Lëqk? Po, e mendja në të mërë, a e din që ditit kom dalë shopping me gjavitit, e më ka këna është bre si cilin sa rak, tak, tak, ma zgëtke, unë e rëshasi zoja, e vishmi ma ke kjeset unë e tak, rak, rak, hel që ashto, a e din që dorën në gjepë së më kalion me shti, krejt gjaviti mi ka pagu bile edhe taksin ma ka pagua, e fenomenalur gjavitit, knoq, knoq, knoq. Viti Gjavit! Gjavit! Kuku, mirë, bashurët jam e përmdukët. Ja, ja, ty po bëtosin. Televizora? Po dhe? Këmë më kohë. Kjo është kap të kaka bërë nërvas për mduket. Në që kjo bërë, Gjavit? Shë zotin nuk e di sërë, hajtë dhe Ljoshka e full me të. Në rrëhe të në, a? Rrëhe për të shka thujë që pëtua të shka, hajtë Ljoshka. Hajtë, hajtë, se zdi më rrëhet, po hajtë. Gjavit! Oh, mire, a je mirë? Mirë, mirë, mirë. Mirë, me dhe unë mirë se mirë, ke mirë të mirë, unë e këtë mirë, ko kësorë mira. Mirë, Gjaviti po më duhet, ose vite, ite.
Po, Xhavi nuk është këtu, valla. Se bërë po rranë këtu? Në mërë, nuk e jo mërë, jo më, unë rranë jo kur, mu së më ka thasë kur i vogër, së më rranë, a e ka që lulla se s'ke këtu e me kryat punën. Cëllën punën, mërë. A, punën. Cëllën punën. Punën, punën, me pastru lumetet e graduar. S'është mërë e vërtit qëfar ljumej nësë këna pas asë një thirje, sa do i zonë. O, që i pas ka kakon këtu, heç ku ke e mërë ti dhe i takëmi. Gja, e shkoj vëlla se s'pat edhe kush me shku, ves një pol qizë me i patëm, edhe aj u lejmë rrë vullnetar, dorën si kaci e kipa dhe vetaj, e nëzirë, tha në qatë kohë. Po, dhe pa, si ora në gëtanë. Ha, qashtu, edhe kur po e jetë, ka në kërë. Ej, bol! Me burrin tem, unë muj me bohajgore, a ti ju. Jo, qashtu. Që vit! Jo, s'ka, badiova e kime, nuk është. Ty nuk të besoj mëso atina, se ju dytë njëkjene. Për jani erën e komës që i nërë. E, jo që ashtu, beson e pelshën për rrën era, ka po ka lënaj për rrën, që mu veç më ka fol, mu ma ka, që më ka lënë erën që. O, një lune. Qëfar zyrje bre është kjo a jeni ju normal? Që thurën? Kur dhe? A qështu të vesh është më puna? Më të nëzoj. Kështë e ti? Kështë o kjo? Gruja Gjavitit. Shefja, gruja Gjavitit. Gruja Gjavitit. Edhe? Edhe ku mordhë me shky burrin tem që qenë. Më përshë që nuk paskave qaj faj. Këqyre ti, Zoj. Kërkosh nuk u dzanë me ardhë zyrën tem edhe me komentu për lukun edhe stilin tem. As stafit tem, madje. A ti je kulqjedra, a? Lulja. Po dhe po, Lulja që qëtë flok pe gëje. Gjavit! Qo po mirë? Mirë, jo mirë, valla mirë, pa Gjaviti nuk është këto. Ku është Gjaviti? Gjaviti? Është ti që e qove me pastru ata lumete degraduar. Unë nuk e kam qua Gjavitin se kërka. Jo? Ti nuk e ke qua Gjavitin? Po, Gjaviti e qoj dorën, vullnetarisht, tha unë e po du me shku mi pastru lumete degraduar. Tha unë nuk mujnë me ne, e lumenjë mu degradu në këtë mënyrë, tha unë e më qytet në deshët, s'mujnë. Shkoj. Gjaviti, a? O, bashkë nuk është i deshëm. Ti gryja Gjavitit. Nuk është i... O, shumë o disgusting, vla. Këto, për shembull e thirë dordofin. Edhe i biciron sytë kështu. Këto e thirë vokum. Tu i biciru sytë kështu të vëbohat këshin bukur. Qysh rrët, të përrajsh, a? Po, nuk është as pak e vërtet, zonja Gjavite. Jo, mëre, nuk rejur. Edhe këtu është zyra. Do me ditë që është zyre? Zyre, Gjavitja? Po, mëre, këtu që hajtë e bëmut. Këtu A, Gjavita, u lëllë. Gjavita, Pash dikuj, fola e thash Bajram. Qëtësoh, nuk je mirë, Bajram. Qëtësoh, këtë eki pej magjisë e ki t'ka shku atat kantër të t'nkry. Qëtë mërë jo, mirë jo? Bajram, mire ko. Sët je pak i traumatizume, dhe në shta më të smejtë është për ti me shku sët në shpime pushu. Jo bre, mirë dordofil jo, edhe pash be dyqysh, e pash i fola be to që një... Edhe era, e ka erën, ala. Erën e lena i ka shkone, lena erën.
Zoj, nga më, kë djali Bajrami nuk është shumë mirë. Është pak paqetin, është rëndë patologjik. Thëtë që i ka 15 vjetë, edhe thëtë që i ka 6 fëmi. Kështë që... Baltash. Kështë që atë folë kë nuk duhet shumë me anëzëm. Bajram, Bajram, hajde! Hajde, hajde te Lulja, hajde, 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 Bajram. Bajram, sa vjetë i ki? 15, po dukra pak pa i vjetër se e pi duharin e Lulli. E, sa fëmi ki, Bajram? I ka prej fëmi dhe kop 6. Qashtë, ma i vogli Facebooku, apo? Facebooku, ba shara... Sa vjetë i pote? 15. Kështu, Bajram, hajte shko mas mirtit në shpe, sot dje i lirë, pusha e kryt pak. Jo, be, mirë jo, pësa kamë... Jo, jo, Bajram, shko në shpe, se ki nevoj, Bajram, hajde, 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 shko në shpe me lullin qashtë. Shpe, A përshem, ju s'ko këtë normal asë njone. Kështu, Zoj, për Bajramin e kuptove, tash mas e kuptove që edhe Gjaviti nuk është në zyre, atër në shta mas mirë t'i e kiti me shkun shpe edhe me pritë që shë pret me pas fulla me qaja me t'i e dena të. A ti dënë me m'kallëzu mu ku me pritën e burrin tema, që tu ku me pritë, deri sot vjen, edhe ma mire ko mus me ordhë heqë. A ty që i ke e mirë, mus mu dhesh mu kështën punë, morë dhë të me të ardhë. Urdo, Zoj. Edhe morë në menë mirë, që të rast me dyren teme ku me dërzu në u leksë. Që thurën? A ma mu po më bëlqenë, bashkë për Gjavitin, mi dalë hakesh. Në shumë prinsë i po përdojë. Zoj, a mos je për një kafe? Mashine. Normal. Eli, që t'ja një mashinë! Ani, mire, a je mirë, e? Mirë, veç diçka që kjo kohë mu ka mërdhi. Që, edhe Gjaviti be po anë kohët, mos e keni beftaftë në badesë? Ja, shumë fat e kena, si dëmës një qëtësiste njëri, shumë i falenderu në organeve qëtëse. Ja, shtë organet shumë hat për bujnë. Shumë. Zënja lute, bom, kure keni plan me ja u pagur rogat punturve? Apo, apo për dënim me punu papore? Jo, në pak pësoj që së shpejti. Sepse... Kemi pasi investime në zyre, si që për shihni edhe para puna pak. Tash reformimin e qeverisë re, besoj se do të ketë punë, shumë ma shumë, punë. Nuk ki nevoj me filozofu e të mërave, shka dhe ashtë të jem aktiviste. E, a banë përre me ditë, qka ka bo Gjaviti që t'ka bo kështu nërvase i bërë? Është e zize vetit që qëni, ëra në gotoni. Po bre, di që është veçë Gjaviti është shumë i sjallë shumë bre. A ti ke mitë me m'kallëzuar? Nëjse, ja se nuk ko faj, ja i përderi saj ka dhëmë lirë, kësoj me vullë për taj nuk ko faj. Qka ka bo? Edhe ti ke fojet. Ti ke fojet, se pej që ja ka njës me najtë me ty, ka hivjet janë qef. Ka bli deodorant, parfum, pi krej flëkt, pi lopë dhëmë, ja ka njës me lyvë mja lopë mishën në herë një johë. E unë e veta që ka ndryshu, sa po më thot miri po më vjen ira. E unë e tu i besu e shkreta. Pa tash e vërtet valojnë mire që pi vjen pak ira, se nashta dhe ti që po gatun pak ma shpesh pasolja, dhe? Qa ku t'ki që pasulli? Mishi, veq e prish. Ja, e vërtet pasulli nuk ka kur fart keqe. Pasulli është shumë i mirë, pa kur po kombinohet me Gjavitin. Merë. Në ty të besoj njëjtë si Gjavitit. Zero. Për në paska kësaj fajja, pa tje pëshem me kam pa përnaj, ka pëshem bësporit që shem vesh, katastrof! Shpresoj që po kaloni mirë. Mirë, duhet me biseduan edhe te për atë punën. Ha, ne që duhet të bisedojmë... Qumir? Për, po dhe? Dhe une duhet të bisedoj... Dhe që aty! Qa po zgërdi, hash. Mirë, pojnë qka të bëjsh, nëzër ma Gjavitin për atyjit, edhe hek ma Gjavitin për atyjit, se si jom ka mëjmi duru, ma hopën krej ditën. Po qysh me hekun e për atyjit, kura e s'pa livrit, veç me një venë për rënë.
nuk e di, habitin ai qysh. Gjavitin e du jashtë tavolinës tem, ose shkoj i kalzoj kësojnë që ajo është që aty. Si më ka muj mo? Mo, lullia shefe se gjuna dhe gjaviti. A disot gjelozën bërë ishkjo pas peleke me livrit. Gjeloze, gjavitin, a po kushta këqyrë mërë gjavitin. A, ja ka bohësh, lullia shefe, e këshyrin që që keme të? A, e ke po të gjavitit që farë sytë mbëdha i ko? A, e ke po vetlat e trasha, buzët e trasha, dorën e madhe, që të në trend si vjetë? Në vërtet, ndurë që të ka pasë ashtë të mbëdhaja. Po, menaj, e vërtet nuk është që që keqë që shë ngëm. Po, shkojmë që atje, unë e pianisti po për lehonave tope, habitit ti nxerë gjavitin bja tyjt. A, u bo, unë specialitetin tem, ti specialitetin ton. Edhe pse kjo, po m'pëlqen. Por të bo më të një telefon që tu? O, telefoni jam, është ka bëjt? Një me, për janë një ire në telefonit gjavitit. Gjavit! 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 Shë zotin mire, ku ma rru zyre? Ti janë nërsi për dënë në mrejta? Për shë zotin mire, që fa nësit, mësi, po, a shkojmë shmi folën, bre? Nga mirë që për të thëmë, nga mirë që për të thëmë. Mire që për të thëmë, mos ma që të gishtin ti, a bre, se të kalëzëm shmi e mire? A shpi e pa që të më kalëzë gjave, që to? Që akum bo, bre, une? A një kështë për dënë. Pasha zotës me ti mire. Oku. Pse ja ke bo like një fotos në Facebook një femnës? Oku. Ja ku bo. Ja, s'ja ke bo. S'ja ku bo. S'ja ka bo. Unë ja ku bo. Unë ja ku bo se këtë që e haraj telefonin në zyre, tani hajta din ka Facebook o pak kur përshën një fotografi. Qaj kësh ra, drita, mire, njo, e i prike ventilatori atë në fotë. Pa ja bo like s'mujta. Po, është e vërtit se edhe unë e kom qenë prezent që aty Mirja ka bo like. Gjavet, pse a ke bo ADD në Facebook? Po, ku mire? Edhe një Gjavet. A? Pse e kom shosë? Me njëherë me fshi Facebookun. Se më fshi Facebook? Kur e mire? A, jeni prej u normal. A jeni në vetë ju për një like të Facebookut, ki ditën sot ma hopët e dhonë u morra me juve? Nga një mirë që pjotham, me një herë, për 10 sekonda me mdallë pizë zyres edhe zdo mjela pa ftyrat, asë njërit! Qëre që ke mirë, këqëri punktet tua? Gjavit! Ti mire paske. Po dhe? Kjo ta man kulqie dërë të koka! Kujtë të ubre ti kulqie dërë, a? Gjavit, bre! Ti, Zoj, kështu, nëse ki nevoj në herë për punë, këtu që të pëlqen, lajmë romo, se po më pëlqen energjia jote. Gjafet. Ko. Korten. Do jemi në kontakt. Shumë njëri e ka javarin. Miru pafshim. Mate sa jo njështë e bukën për dhimi dhe Shrihe qka ledzon. Ho, Lulja Valohin. Ku ka bu e famshme dhe në Gjermani.